Rita Gaca ka performuar këngën e saj me titull Habibi, të cilën e soli në bashkëpunim me DJ Vin Velin. Kjo është hera e dytë që Blerta merr pjesë në festivalin Kënga Magjike, dhe mund të themi se, edhe pse si fillim u njohë si motra këngëtares Aurela Gaca, tashmë ka dalë nga hija e saj. Në fazën konkuruese të Diela Shqiptare, ajo e ndezi skenën me lëvizjet e saj energjike dhe koreografinë interesante. Për veshje në kujdes stilisti Joni Peçi, i cili duket qartë edhe në foto që vjen inovativ gjatë gjithë kohës. Ja edhe Tuna, e cila gjithnjë ka pëlqyer të nxjerr pak më tepër lëkurë se sa e zakonshmja. Duket se me këtë fustan ka kthyer disa koka Sunday këtej. Sipas disa burimeve zbuluam se gjatë performancës së saj në një klub, i pranishëm ishte edhe Kozman. Pas pajtimit duket se Kozman është bërë më liberal dhe ka lënë Tunën të dalë e zhveshur kështu. Sa i mirë ky Kozmani. Jo, jo. Bravo i qoftë. Këngëtari australian Fadi pas performancës së tij në Foli Terras kaloi një kohë shumë të këndshme në shoqërinë e stafit të Met TV. Artisti u përgjigj të gjitha pyetjeve të bëra nga fansat e tij në portalin e Facebook Met Albania. Për më tepër, ju ftojmë të ndiqni të plotë intervistën e tij në Met TV në Met Report. Këngëtarja Rosela Gjulbegu është nderuar nga Akademia Kult me çmimin Best Song of the Year, kënga më e mirë e vitit, për materialin muzikor me titull Rri me mua. Në fakt, të gjithë e dinim që ky artist do të fitonte. Kënga Rri me mua dëgohet pa pushim nga të gjithë, nga Rosela, familja e saj, kushurinjt e tjerë. Nëse, urime Rosela.